Nuk e hani nga era e keqe, por një thelb hudhër esëll bën mrekulli për organizmin. Ideja të ngrënit hudhra mund të mos ju entuziazmoj as pak, sidomos kur sillni ndërmend aromën e tyre karakteristike. Kur bëhet fjala për shëndetin, duhet të merrni parasysh gjithçka, si për shembull, të hani një thelb hudhër esëll në mëngjes. Së pari duhet të dini që hudhra përmban substanca azotike, kalium, selen, kalcium, magnez, acid sulfurik dhe fosforik, vitaminën C, D, B, më shumë se 400 përbërës mineral të ndryshëm, duke përfshirë këtu antioksiduesit të cilët gëzojnë një sërvetish pozitive terapeutike. Çtoksikon trupin. Hurdhra përmban sjufur një element shumë i rëndësishëm që ndihmon trupin të çtoksikohet nga helmet dhe metalet e rënda. Përmirëson shëndetin e kockave. Konsumimi 4 thelpime hurdhra është i këshillueshëm sidomos për femrat në menopauzë që kanë kocka të dobta. Ul nivelet e kolesterolit të keq në gjak. Një ndër mënyrat më natyrale për të ulur nivelin e kolesterolit në gjak dhe për të penguar oksidimin e venave është dhe konsumimi 4 thelpime hurdhrave në ditë. Hudhra parandalon gjithashtu sëmundjet kardiovaskulare si dhe tensionin e lartë të gjakut. Lufton virozat e stinës. Ndryshimet e temperaturës së ditëve të fundit kanë shtuar ndjeshëm rastet me viroza dhe grip. Nëse jeni edhe ju një ndër të prekurit, mos hezitoni të hani 4 thelpinj hudhra në ditë ose t'i zjeni dhe t'i pini ato në formën e çajit.